Evropiane di sësa, pa marë parasysh sësa është vështirë rruga apo drejtimi, Kosova nuk do të dëzohet kur nga orientimi saj euroatlantik. Faleminderit shumë. Zonja Prezidente, a keni pasur mundësi që të diskutoni çështje me kolegët tuaj evropianë, si me zotin Vučić, ose nga Spanja, nga Slovakia, për sa i përket çështjes së pavarësisë suaj? Faleminderit shumë për pyetjen tuaj. Kam pasur mundësinë që të diskutoj në baza bilaterale, po ashtu me diskutime të shkurtra, sepse koha ka qenë shumë e shkurtër, por pasaj diskutime më të gjata për sa i përket domosdoshmërisë për avancimin e statusit të Kosovës në kuptimin ndërkombëtar. Ka disa vende që ende nuk e kanë njohur Kosovën, është inkurajuese të shohësh se sa se si po ecin për para vendit, duke kuptuar që është realitet i pakthyeshëm, jemi aty për qëndruar si vendi pavarur e sovran, pa nuk do të largohemi, do të jemi aty dhe gjithsesi që do të ecim drejt integrimit evropian dhe euroatlantik. Pra e shohim vendet që po e kuptojnë rëndësinë e pranimit dhe mbështetjes së pavarësisë së Kosovës, sepse kemi parë me rastin e Ukrainës që jemi 100% të përafruar me orientimin evropian, jo vetëm me sanksione, por me çdo lloj vendimi apo politike të jashtme. Pra po i dëshmojmë aleancave tona, aleatëve tanë BE-së që po i përafrohemi këtyre vendeve. Nuk jam takuar me Presidentin Vučić, sepse kjo platformë e re për dialogun e komunitetit në ku diskutojmë si të barabartë është iniciuar me po them idenë që të kemi diskutime të hapura në grupe më të vogla dhe kemi qenë në grupe të ndryshme në këtë radhë. Kam qenë në tryezën e paqes dhe sigurisë, nuk e di se ku ka qenë Serbia, mirë po Kosova i përket kësaj tryeze, sepse ka kontribuar dhe vazhdon të kontribuoj në këtë drejtim. Po ta mundësim që të diskutoj me Presidentin Macron, Kancelarin Scholz dhe përfaqësuesit e Greqisë, Slovakisë, Slovenia, Presidentin e Zvicrës e shumë kolegë të tjerë, duke përfshirë dhe udhëhecit e institucioneve evropiane, si që mund ta paramendoni sfidat e përbashkëta dhe adresimin e tyre kam diskutuar dhe çështjet e interesit kombëtar. Dhe kur them çështjet e interesit kombëtar, siç është për shembull Kosova drejt integrimeve euroatlantike, nuk besojmë që janë vende çështje vendore, pra janë çështje të rajonit e çështje të komunitetit, janë shumë më të gjera se sa që të jenë vetëm vendore ose kombëtare. Sa i përket kryeministrit, po dalë të pyetja e dytë, që pastaj të ndalem pak më gjatë tek pyetja juaj e parë. Sa i përket kryeministrit të Greqisë, unë kam takuar atë edhe dy herë më herët, në takime bilaterale të detajuara do të thoja për raportin ndërmjet Kosovës dhe Greqisë, pra është hera e tretë që po e takoj. Ndërkësh kryeministrin e Slovakisë po e takoj për herë të parë. Keni të drejtë që këto janë shtete që nuk e kanë njohur Kosovën, por në fakt që të dyja kanë qëndrime jashtëzakonisht konstruktive, sepse asnjëherë nuk e kanë bllokuar rrugën evropiane të Kosovës. Kisha mundësinë që të kërkoj përkrahje prej tyre për disa prej çështjeve me cilat po ballafaqohemi tani dhe po shpresoj që jemi në rrugë të drejtë, por këto në fund do të jenë vendime të institucioneve të këtyre dy shteteve. Ne kemi sqaruar argumentet tona pse është më rëndësishme që Kosova të ecë përpara në mekanizma ndërkombëtar, por siç e thash, tani do të presim edhe vendimet e tyre. Çka është më rëndësi është që këto dy shtete asnjëherë nuk e kanë bllokuar liberalizimin e vizave për Kosovën, edhe pse janë shtete jonjose, në fakt në kanë përkrahur edhe publikisht në këtë drejtim. Kështu që presim që takimi i 13 tetorit, ku do të takohet grupi punues për vizat, do t'i dëgjojnë të gjitha këto shtete duke na përkrahur zëshëm
pavarësisht çfarë qëndrimi kanë rreth pavarësisë së Kosovës. Shpresojmë natyrisht, jemi shumë optimist, por edhe të kujdesshëm sa i përket atij takimi, por nuk përfundon gjithçka aty, sepse ka edhe shumë hapa të tjerë siç e dini deri në hyrjen në fuqi. Çka është më rëndësi është që sot një rivlerësim të toja, ose rikonfirmim i Komisionit Evropian, i është dërguar të gjitha shteteve anëtare, është jashtëzakonisht pozitiv dhe në të njëjtën kohë, ky rikonfirmim i Komisionit Evropian rreth kriterëve për viza, i njofton të gjitha shtetet anëtare edhe për të gjitha reformat që janë kryer këtë një vit e gjysëm duke i vlerësuar ato jashtëzakonisht si reforma pozitive. Dhe e fundit rreth kësaj teme, në të gjitha takimet që kanë pasur, siç e përmenda në mbi 25 takime, të gjithë e kanë potencuar se sa shumë i vlerësojnë reformat që Republika e Kosovës i kanë tërmarë gjatë këti një viti e gjysëm, dhe sidomos për shtetet skeptike që kanë qenë më herët sa i përket vizave, kjo ka qenë çështja determinuese në vendimin e tyre dhe këtë e kanë thënë se cili prej tyre në këto takime. Kurse, lidhur me pyetjen sa i përket takimit trilateral me presidentin e Francës, zotin Macron, dhe kancelarin Scholz, aty në ratë të parë kam gritur çështjen e shtyrjes përpara të liberalizimit të vizave, dhe së dyti çështjen e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, si dy tema që domosdoshmërisht duhet të shtyhen përpara në mënyrë që Kosova të ketë progres konkret. Dhe pastaj natyrisht kemi diskutuar edhe për dialogun. Ju e dini që Franca dhe Gjermania në nivelet më të larta janë duke bërë përpjekje për intensifikimin e dialogut, dhe natyrisht ne s'kemi asgjë kundër që të intensifikohen përpjekjet për një zgjidhje, por si përfaqësues e Republikës së Kosovës, para presidentit Macron dhe kancelarit Scholz, kanë paraqitur cilat janë vijat tona të kuqe, që kanë të bëjnë me mbrojtjen e integritetit territorial, sovranitetit vendit, kushtetutshmërisë së vendit ton, parimin e unitaritetit të shtetit, dhe po ashtu rëndësinë e jashtëzakonshme që Kosova të mbetet shtet funksional, pra mos të lejojmë zgjidhje të cilat më shumë shkaktojnë probleme se sa që sjellin më shumë paqe e stabilitet në rajon. Dhe unë falenderoj që të dytë që na dhanë mundësinë që aq në detaje të shpjegojmë pozicionin ton, dhe ekipet e tyre shumë shpejt përsëri do të ulen bashkë me ne që të diskutojmë të gjitha temat që ngritën sot edhe më në detaje se sa që kishim mundësi në këtë takim. Është shumë e rëndësishme që lider si kancelari Scholz dhe presidenti Macron kanë një angazhim dhe përkushtim kaq të madh që dialogu mes Kosovës dhe Serbisë të ecë në rrugë të drejtë. Faleminderit. Sa po përmendet pra qëndrimin tuaj që të mos ketë asnjë zgjidhje e cila dëmton për brenda shtetin e Kosovës, dhe kur flasim për këtë, dihet botërisht që flasim për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Sa më shumë që ofrohet mundësia e zgjidhjes së problemit, aq më shumë shtohet trysnia ndaj jush, ndaj institucioneve të Kosovës për të zgjetur një zgjidhje. Diplomatët përëndimor kanë thënë, nëse nuk ju pëlqen ajo që është në marveshje, ofroni një modalitet. A keni një modalitet të tjilë? Modalitet për ne është kushtetuta e Republikës së Kosovës. Ajo është alfa dhe omega e së cilit veprim të unit. Prandaj është vendimi gjykuatës kushtetuese, ai i cili e trason rrugën për para. Është vendimi gjykuatës kushtetuese, ai i cili përcakton që mekanizmat e tillë nuk mund të jenë asnjë etnik e as të kenë kompetenca ekzekutive, dhe as nuk mund të krijojnë një shtresë të ndërmjetme të qeverisjes e cila do të binte ndesh me kushtetutën. Pra këto janë parimet tona, ne po ashtu vazhdimisht e shpjegojmë para partnerëve tonë se sa më rëndësi është që mos të shkojmë përtej kësaj, sepse nuk është në interes të askujt, më së paku të Kosovës, por as të rajonit si tërsi e as të Bashkimit Evropian, që të kemi ndonjë Republika Srpska apo modele të ngjashme që nuk kanë funksionuar dhe nuk do të funksionojnë, sepse më shumë krijojnë probleme se sa që krijojnë qetësi e paqe e stabilitet. Prandaj ne jemi që të gjitha pakicat në Republikën e Kosovës, të gjitha komunitetet jo shumicë të realizojnë të drejtat e tyre të garantuara në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe sfida e sotme në raport me komunitetin serb nuk është që shqiptarët po krijojnë pengesa. Sfida e sotme janë bandat kriminale në veri, të cilat paguhen, nxiten dhe mbështeten nga Vučići. Pra sfida jon, përballja jon
nuk është vetëm një përballje politike ose përballje me Serbinë, është edhe përballje sundimit të ligjit, sepse nuk duhet dhe nuk do të dorëzohemi para bandave kriminale. Kjo duhet të kuptohet drejt, prandaj edhe veprimet që i ndërmarrim janë edhe në favor të shtrirjes së plotë sovranitetit në veri, edhe të luftimit të krimit kontrabandës dhe vendosjes së sundimit të ligjit në veri, por edhe në favor të paqes dhe stabilitetit afatgjat në gjithë rajonin ton. Është me rëndësi që me partnerët tanë ne flasim shumë hapur, sepse sa më shumë që jemi të hapur me ta, aq më shumë kemi mundësi që ata ta kuptojnë më drejt pozicionin ton. Natyrisht që ne kemi besim të plot që qëllimi edhe i Francës dhe i Gjermanisë dhe i aliatëve tjerë është pikrisht paqja dhe stabiliteti dhe një proces që në fund natyrisht do t'i ketë të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor që janë demokratike dhe bazohen sundim të ligjit si pjesë të bashkimit evropian. Faleminderit. If there are no other questions, thank you very much. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe për anën tuaj.